Gomarlik. Po së frumëzohet dot. Ti e ka që erët sa shlagurishe natës mund të të jetë. Po, po, dridi janajse. Nu, A. Dhe këtë i më bën viktimën, si pra të që i tha Roza. Si mund e zëri vajzën mua jo në gojë. Bën viktimën pra të që i tha Roza. Mos u mendo fare dhe mos u prek fare. Jo, të më zëri mua jo vajzën. Dhe ti shuqy që ke. Po të si mundet, si mundet. Qa dhe të fe? Si mundet. A? Qfar njeriu. Ajo vetëm njeris është. Monster. Monster. Një monster. Êshtë monster. Pu, pu, pu. Qfar njeriu. Është një monster. Ma shpiti. Ma... Ma rëzoj të gjitha të gjëndjen që isha. Kupton? Kupton? Kupton e shpirtu, nuk ja vlen të mendosh. Supre këfar nga këtë gjëra. Një... Dua të them asnjë fjalë se si bën përshtypje azi. Jo përshtypje, po. Azi si bën. Një monster se puna aja, e një që vërdalliset në përshtëpi duke më përmendur emrin e vajzës ti. Nuk e asnjë të drejtë. Ti, ti. Ti po, ti je një provokuese. Ti më ke thirrur anaj. Ti je një provokuese e mjerë, e mjerë, e mjerë. Ti je një provokuese e mjerë. Mos më afrosh. Uroj që publiku të gjykoj. Inshallah. Do të gjykoj ashtu siç ashtu siç e ardhmja do të bëj me ty. Të lumt gojë. E ardhmja do të bëj me ty. E ardhmja do ta bëj me ty. E ardhmja. E ardhmja do ta bëj me ty, o provokuese e mjerë. Më ke sill trëndafil në vaj. O provokuese e mjerë. E mjerë. Që nga shoqja Nexhi? O provokuese e mjerë. Një provokuese e mjerë. Një zez. Ikse ma shpife. Je kontradiktore, e dashur, nuk di çfarë do nga jeta. Kupton apo jo? Julia. O e mjerë. Çfarë ka zëra? O grua e mjerë. O e mjerë. Ma ka thën ajo. O e mjerë. O anaj. O e mjerë. Ta ka thën në një moment dobësie dhe dashurie. O e mjerë. Si mundet të jesh kaq e mjerë? Si mundet të jesh kaq e mjerë? Dhe un po i them deri në djem të kaq e mjerë. Si mundet? Si mundet të jesh kaq e mjerë? Kaq e vobek. Kaq kaq e rënduar, kaq e rënduar, kaq e rënduar, kaq e rënduar. Qetëso se s'të bën. Kaq e rënduar. Qetëso zemra. Qetëso. Nuk më ndes ti po. Ka që rënduar. Ti s'mendes dot po. Po nuk jam Juli të tregoj këtu të vërtetat e tua. Nuk e di kush je ti se nuk jam, nuk jam askush që të tregoj këtu të vërtetat e tua, vajzën time. Ti krijesë e mirë mos e zëm më. O krijesë e mirë. O krijesë e mirë, e dëgjove, o krijesë e mirë. O krijesë e mirë. O krijesë e mirë. Dhe ke lutur. O njerëz i rënduar. I ke të gjitha gjërat. O njerëz i rënduar. Po, e kam mësuar, e kam thënë, o e mirë. I kam thënë, më ke thënë komplimentin më të bukur në këtë shtëpi. Një grua e mirë, si një lakurish natë. Një grua e mirë. Deri dje, o provokuese e ulët. Deri dje më ketë ulët. O njeri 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 ulët. E ardhmja do të gjykoj ti. E ardhmja. Sa po të dalësh do të gjykoj ti. O e ulët. Ose më ka thënë vetë. O ta ka thënë në moment dashurie dhe dobësie më e gla. O grua që nuk e son. Qetson, nuk është momenti. Qetson. Po flas fare po. Qetson. Ose erdhe kështu me kështu. Zemra. Historia është kjo. Je e errët si lakuriç natë. Deri dje isha anajsi. Po, në një moment dobësie dhe dashurie ajo grua ja. Dhe i thash komplimenti më i bukur që më kanë bërë në këtë shtëpi. Shumë bukur. Dhe nuk i thash asgjë tani përveç të vërtetës. Mos e bëni një komplement. Lakuriç natë më. Jo, e bëni një komplement. Një moment dobësie. Nuk më intereson mendimi juaj mbi këtë gjë. Është tur. Nuk e bëra mendë se i fëmia, t'lutam. Nuk është më ka thënë vetëm. Nuk i ka marrë mirë. E ka thënë vetëm. Tani po flet për çfarë?
ja të më duash të kuptova. Dhe të më duash pas nesër, të më duash je një pise, po deri ndjem ke thënë fëmia me gru. Mos i krahaso ndjesitë. Ndjesitë e një nëne. Po stovi sipas luhatjeve që ke ti o gocë, ti un jam njëri normal, ti shfrytëzon këtë gjë. Un jam stabil. Ti shfrytëzon këtë gjë. Jo nuk po shfrytëzoj. Po ti la kurish nata. Po, për këtë gjë. Deri djem ke thirrë nai se ta. Për këtë që ju keni debatuar. Jo, paguaj vet, e paguaj vet. Po do ta paguash. Po, po, më beso që këtë do ta paguash më shumë se të tjerat. Po e ke gjykimin pak të ngushtë. Jo, vetëm unë që se kam gjykimin të ngushtë. Vetëm unë që se kam. E kam hash të hapur gjykimin sa sa merr mendja. Po kjo është shumë e shumtuar. Sa të bëresh. Është shumë e shumtuar. Mirë. Vërtet i the emrin e vajzës? Po emrin, edhe i them prap. Më ka thënë Jesia Nice. Të tha ajo ty Jesia Nice. Po. Dhe tani po më thoshte, je erë cila kur ish natë dhe i thash deri dje, më ke thënë Nice. Kaç? Shikoj ti e drejt mua betin. Jo, është kështu.